Nderuar motra dhe vlezër besimtar, jetojmë në një vend pranë Europës, jemi pjesë e botës perëndimore dhe kemi traditat tona caktuara. Si rjedhoj, përdorim kalendarin diellor për përcaktimin e kohës në mënyrë që të thjeshtojmë jetën tonë të përditshme. Kështu, bota perëndimore ka një kalendar të caktuar, bota arabe gjithashtu një kalendar tjetër, pjesa aziatike gjithashtu kanë kalendarin e tyre. Por një gjë është e sigurt që me të mirat dhe me vështirësit, me sevapet dhe me gjunahet, na iku edhe një vit nga jeta jonë e kësaj bote. Nga dhurata më e çmuar që Zoti na ka mundësuar që është koha, na ikën dhe 365 ditë për të cilat do të na kërkohet llogari edhe për gjën më të vogël. Ju afruam pra edhe një vit tjetër vdekjes dhe llogari dhënjes tonë. Prandaj të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, mendoj se ne si besimtar duhet ta kapërcejmë dhe ta tejkalojmë fokusin e bisedave tona të përditshme në këto ditë të fundvitit nga a bën me egzu këtë vit që po vjen apo jo, në si e mbylla këtë vit në raport me Zotin tim, si do ta filloj vitin tjetër që nuk jam i sigurt a do ta mbaroj apo jo. Ky është thelbi dhe fokusi që një besimtar duhet t'i tregoj vëmendje dhe të mos e kalojmë gjën tonë më të çmuar kohën me diskutime dhe me debate që nuk na bëjnë dobi. Kjo i takon një besimtari i cili është me të vërtet me besim tek Zoti dhe tek dita e gjykimit. Thesari më i çmuar që zotëron njeriu nuk ka dyshim që është koha. Janë ditët e jetës së tij që ikin njëra pas tjetrës. Nuk ka gjë më të çmuar për ne se një ditë e jetës sonë. Çdo gjë në këtë jetë mund të zvendësohet, mund të rikuperohet, por një ditë që shkon, kurrë nuk mund të kthehet pas. Dhe fatkeqësisht, ne, njerëzit, e shpenzojmë atë pa kursyer fare, e shpenzojmë atë pa na udhimsur fare, sikur po na ikën gjë e jonë më shtrejtë, pa e menduar fare që ne po shpenzojmë gjën tonë më të shtrejtë. Dhe një njeri me men në kokë, faktikisht edhe për paran që është në fakt një copë letër, mendohet dy herë apo tre herë për para se ta shpenzoj, ndërko, kur vjen puna për kohën, e shpenzojmë pa na udhimsur fare, si kur nuk ka asnjë lloj vlere për ne, duke harruar që ajo është gjëja jonë më shtrejtë, është jeta jonë, jemi ne. Jo më kotë krijuesi jon Allahu Teala na tërheq vëmendjen në ajete të ndryshme duke u betuar tek koha. Si për shembull, wal fajr pasha agimin, wad duha pasha paraditën, wal leili idha seja pasha natën kur shtrin errësirën, wal asr innal insana lafi khusr pasha kohën, me të vërtet njeriu është në një humbje të sigurt. E në një ajet tjetër na tërheq përsëri vëmendjen ku thot helfi dhalike kasemun lidhi hijr, a nuk ka nga ata të cilët me men kokë që nxirrin mësim nga këto betime? Pra Zoti betohet tek gjëja më shtrejtë e njerëzit për të treguar se sa e rëndësishme është ajo, dhe më pas në ajet thot a nuk ka prej atyre të mençurve që nxirrin mësim dhe shikojnë se pse po betohem unë aty. Pra aq shumë e rëndësishme është koha për njeriu. Ja ayyuha alladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat likad. Thot Allahu i madhëruar, o ju që keni besuar, keni frikë Zotin tuaj Allahun, dhe çdo kush për jush të shikojë se çka punuar për të nesërmen, për ahiretin, për jetën e tij të përjetshme. Nderuar vëllezër dhe motra, kur na thret dikush me zë të lartë, besoj nuk ka kush që nuk e kthen kokën pas. Instinkti nuk na lejon atë. Dikush nga
lajmi që mund të presi, një lajmi rëndësishëm që mund të presi, dikush nga meraku, dikush nga rëndësia që jep një personi që e thret me zëtë lart në publik, dikush nga frika se mos po i ndodh diçka apo po e përplas ndonjë makinë, por të gjithë më njëherë e kthejnë kokën. Është instinkt njerëzor. Por nga ana tjetër, kur lexojmë këto ajete të cilat fillojnë me ja e juhel ledhina amenu, o ju që keni besuar, o ju që keni besuar, po na thret a i që na ka krijuar, dhe ne i kalojmë duke i lexuar thjesht si pjesë të librit, duke menduar ndoshta pak, është fjale Zotit dhe kaq, por kur ne i tregojmë një seriozitet, kur na thret dikush në publik dhe më njëherë kthejmë vëmendjen tek ai, a nuk e meriton krijuesi jon që në moment që ne dëgjojmë përballemi ja kujtojmë vetes ton këto ajete, ja e ju e ledhine amenu, o ju që më keni besuar, vini pra veshin, se po ju flet a i që ju ka krijuar. Dhe Allahu në këta ajet që citua më sipër thot, o ju që më keni besuar, më kini frik mua, o ti besimtar, i drejtohet besimtarve, jo njerëzve do kudo, o ti që pretendon se më ke besuar mua, ki pra frik ndaj meje dhe mendo se çke punuar për të nesërmen. Wa in lejse lil insan illa ma sa'a, sepse për njeriu nuk ka gjë tjetër përveç se atë që ka punuar në këtë botë. Do të vish një ditë përpara meje, thot o njeri, prandaj dëgjoje thirrjen time, merri masat dhe dije që ajo që do dal përpara është ajo që ke punuar në këtë botë. Prandaj dhe profeti a.s. në një hadith në kujton dhe në thot, el kejisu mendene nefsehu, u e amile lime ba'de l'maut. I zgjuar është ai njëri i cili frenon egon e ti, nefsin e ti, dëshirat e ti, dhe punon për jetën pas vdekjes. Ajo është jeta e vërtet, ajo është dita më e vështirë ku ne do të përballemi. Përveç nga llogaridhënia, por njëriu do t'i vi turp dhe nga Zoti i ti. A i nga ka thrit kushe disa herë dhe ne kemi neglizhuar dhe nuk i kemi treguar vëmendje atyre. Kështu që a i cili beson Allahun dhe ditën e gjykimit, duhet të marrë në llogari veten e ti me për fjalët dhe për veprat e ti që punon gjatë jetës përditshme. Imam Rabbani, Zoti qoftë i kënaqur me të, thot kështu, njerëzit e dashur tek Allahu, që pas profetëve janë sahabët, para se të flinin në gjumë, në darkë, bënin llogarin e punëve të cilat ishin angazhuar gjatë ditës, fjalëve që kishin folur dhe mendimeve që i kishin kaluar në mendjet e tyre për gjatë gjithë asaj dite. Kështu ishin njerëzit e dashur të Allahut, kështu ishin sahabët, kështu ishte Ebu Bekri, kështu ishte Omeri radiallahu anhu. Dhe kur lexojmë jetën e tyre, kur lexojmë autokritikën që ato i bënin vetes e tyre pra sahabët, mendojmë se mbi supet e tyre kishte gjunahe sa malet, por në fakt ato ishin në majat më të larta të moralit, por ishte frika dhe turpi ndaj Allahut që i bënda ata kaq të kujdesshëm, sa që Omeri radiallahu anhu thot, hasibu enfusekum kable entu hasibu, kërkojini llogari vetes tuaj për para se të vi dita t'ju kërkohet llogari, pra dita e gjykimit. Vlezër dhe motra nderuara, se i mbyllim sytë ne, ndërkohë që është ditë, nuk do të thotë që është errësuar dhe është bërë natë. Se nuk mendojmë ne që një ditë po na ikën dhe po na afron vdekja, nuk do të thotë që vdekja nuk do të vijë. Prandaj, ashtu si ka thënë dhe profeti a.s., letjet vdekja këshilla jonë më e mirë që mund të japim vetes tonë gjatë ditës. Tja kujtojmë atë vetes tonë sa më shpesh, sepse kur i kujtojmë vdekjen vetes tonë, do të frenojmë veten nga shumë gjëra, dhe do të futemi në kategorinë që citoi profeti a.s., që njerëzit e zgjuar janë ata cilët frenojnë dëshirat dhe egon e ti dhe punojnë për jetën e vërtet. Dhe ndoshta, duke i kujtuar vete sa më shpesh me këtë këshill të vyer profetike, do të na bëjë që të reflektojmë dhe të pendohemi nga gabimet tona të vazhdueshme në jetën e përditshme. Dhe
Ky pendim do të na bëjë që ne t'i kërkojmë falje dhe t'i bëjmë istighfar krijuesit ton, t'i kërkojmë falje atij sepse ai është falës e don faljen. Ai është mëshirues dhe i mëshiron njerëzit e tij, mjafton që ne të hedhim një hap drejt tij duke u penduar. Sepse profeti alayhis salam na kujton dhe na këshillon duke thënë kush dëshiron që libri i veprave të tij ta gëzojë në ditën e gjykimit, le të shikoj, le të shtoj istikfarin, t'i kërkoj falje Allahut sa më shumë. Si përfundim, një besimtar, një besimtare duhet të jetë i kujdesshëm dhe i vetëdijshëm për çdo minutë të jetës së tij të përditshme, sepse kjo kohë, kjo jetë, kjo botë është vendi dhe mundësia që ne të mbjellim atë që duam të korrim në jetën e përtejme, në jetën e vërtetë. Ta bëjmë herë pas here llogarinë e punëve tona, e mendimeve tona, e angazhimeve tona, ashtu si na mësoi i dërguari Allahut dhe ashtu si e praktikuan më së miri shokët e tij në jetën e tyre të përditshme, sepse kjo do të jetë e vetmja rrugë për të fituar kënaqësinë e Zotit, për të jetuar një jetë brenda kornizave që Zoti na ka caktuar dhe me lejen e Zotit do të jemi të suksesshëm edhe në jetën e kësaj bote, edhe në jetën e botës së përtejme. Allahu na falt, Allahu na mëshiroft dhe Allahu na bëft t'ja dim vlerën kohës që na ka mundësuar, t'ja dim vlerën jetës që na ka mundësuar dhe të kalojmë një jetë të matur, një jetë të bindur ndaj Allahut, një jetë të begat. Allahu na bashkoft në xhenet gjithëve inshallah.